Emisjoni Familja Ime mbështetet nga Fruton. Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni edhe sot me mua mirë jetë në Familja Ime. Pra lufta e fundit në Ukrainë na ka kthyer shumicën nga ne që kemi përjetuar, na ka kthyer mrapa në histori, andaj aty po i shohim burra, gra, vajza dhe djemt të cilët tashmë janë duke kontribuar për mbrojtjen e dhe të tyre. Një kontribut i tillë, por në kushte edhe më të vështira, ka qenë edhe në vendin tonë, pra i grave, vajzave dhe burrave e djemve tonë. Andaj këtim do ta diskutoj për kontribut në gruas në konflikte të tilla. Do të flasim me dy tëftuarët e mia, është zonja Dhurata Prokshi, sociologe, dhe zonja Mevlyde Mezini Saraci, aktiviste humanitare dhe po ashtu njëra prej atyre të burgosurave politike. Dy materiale kam përgatitur kolegët e mia, të cilat do ta njoftojmë pas pak. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, zati Mirita. Mirë se erdhët dhe na trego çfarë na ke përgatitur. Fatmirësisht, domethënë roli i gruas është shumë i veçantë në secilën periudhë kohore, e ato po vazhdojnë ende të kontribuojnë për shoqërinë tonë në mënyra të ndryshme, si rasti i Edita Dulës dhe Anisa Ismaili, ku vazhdojnë të kontribuojnë çan tër vitit me aktivitete humanitare të cilat janë në favor të gruave, të cilat janë papërkruaja dhe janë nënave të ushqyese, të cilat kanë nevojë për ndihmë. Një të tillë tashmë së fundi e kanë bërë për ndirë të fesës së 8 marsit, ku se cila grua dëshiron të ndihet më mirë në këtë mënyrë, se cila nga ne, se cila po ashtu dhe edhe meshkujt kanë mundësi të blejnë një fustan ose të adhurojnë një fustan të ri në mënyrë që këto grua këtë fesë të apërjetojnë më mirë dhe të kenë diçka më të mirë për më veç. Dhe të jenë të barabarta. Të pa tjetër. Çfarë na ke përgatitur, Albiona, si është gjendja në shkolla, sa mësot për historinë dhe për të kaluarën tonë? Po mirë ta pra, si që dim, historia është ajo e cila paraqet më së miri se sa i lashtë është një popull, e sidomos kur kemi gratë të tilla si Musafira që e pat, që e kemi sot. Dhe natyrisht në shkollë kemi shku për të parë, në gjithësisht në shkollën Gjashtëfishta këtu në kryeqytet kemi shku për të parë se si po transmetohet historia tek brezat e rinj. Sa e njohin, por aq sa kanë mësuar, domethënë bëhet fjalë për ciklin e ulët të shkollave, ndërsa kronika tjetër që kemi bashkangjitur në këtë diel është pra një këshill përsëri nga pediatri, i cili na flet për atë lloj ngërshin që i kap fëmijët dhe prindrit bien në panik për shkak që fëmijët shkojnë drejt alivanosës dhe nuk dinë tamam se çfarë kanë, kështu që do t'i ndjekim edhe këshillat e tij. Po pra, dhe këtë edicion do e nisim me këshilla nga mjeku dhe do të rikthehemi me mysafirët në studio. Ka raste ku si pasojë ngritjes së temperaturës mund të lajmërohen edhe konvulsionet febrile apo ngërçet. Këto janë mjaft shqetësuese për prindrit. Është një shaj që është duke reaguar në disa vende, shkruntruri i maturuar është duke reaguar nga temperatura lartë me anë të konvulsioneve apo gërçeve. Karakteristike tyre është që zakonisht lajmërohen në moshën, domethënë prej moshës 9 muaj deri në 5 vjet. Nëse ndodh që një fëmijë të ketë konvulsione febrile si pasojë ngritjes së temperaturës së lartë, ka mundësi nëse lajmërohen prapë recidivat apo përsëritet prapë, domethënë konvulsionet apo ngërçet, atëherë domethënë është mirë që te ai fëmijë të hulumtohet si është gjendja apo anamneza familjare, a është dikush në fëmijë në familje që ka pas konvulsione febrile apo epilepsi. Pastaj duhet të kemi çfarë moshe janë lajmëruar domethënë te fëmia konvulsionet, a është ato ku i parë, ngërçet e para apo ka pas edhe më herët. Mos ka përdor diçka terapi eventuale me herët ndo një antar i familjes, dhe më thonë përshkak që i japin genetike si i japin rëndësi shumë të madhe të konvulsionet e vrilja. Është që të sem i jashtëzakonshëm për prindrit, po edhe për personet në shëndetësor që nuk kanë raste shpeshta me konvulsionet, përshkak që fëmija për një moment mund të zbehet tepër, mund të humbëve dijen, mund të fikson shikimin anash apo lartë, edhe prindrit shpesh në thonë që fëmija gati ke pashenjeje. Do më thonë,
është traumë për prindrit, sa që në këto raste është mirë, nëse ekziston ndonjë një qendër ofër mjekësore të dërgohet në vizitë mjekësore më njëherë. Është mirë që nëse fëmija ka pas konvulsione febrile të më hershme, të mohet në shtëpi gjithmonë diazepami rektiole dhe të vendoset më njëherë në anus dhe të dërgohet pastaj në vizitë mjekësore. Jemi rikthyer në studio të ndëruar shikues, u shkoha të nisim bisedën, pra me të ftuarët e mia do flasim për kontributin e gruas ndër vite, në veçanti në kohë lufte. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se gjetë. Jemi mirë se erdhët, zoja me vlite, dhurata mirë se erdhëm. Mirë se ju gjetë. Jeni të mirë se erdhura. Do dojtë nisja nga ju, me që kontributi juaj në periudat të ndryshme është i madhë, duke u nisur nga jo humanitare, më pas intelektuale, po ashtu edhe burgosur politike. A mund është me e spigu pak si ishte roli gruas në atë ko? Të drejtën, trajtimi kësaj teme është mjafti gjërë, është vështirë të thuhet në një rast apo në një emision, me gjitha të unë jam e gatshme gjithmonë të flasë për rolin e gruas shqiptare në të gjitha periudat, sepse ky rol i gruas ka qenë prezent në periuda të hershme, por unë kam pas fatin të trashigoj një proces të tillë dhe të angazhohem për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Aktivitetet e mia datojnë që nga vitin 1989 me demonstratat e para, e pastaj duke vazhduar me kërkesat tona në vitin 1988, me themelimin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Shoqatës në Natyrez, pastaj me Forumin e Gruas të LDK-s, pajtimin e gjaqeve dhe shumë aktivitete të tjera në të cilat kam qenë prezente me aq sa kam pasur mundësi. Kemi qenë të barazvlefshme, sepse në ato periudha nuk kemi shikuar gjeni, të gjithë jemi qasur përpjekjeve tona për liri e pavarësi, pa menduar sakrificën, edhe pse kontributi i gruas ka qenë i veçantë, sepse është dashur dyfish të punoj, të përgatit jetën e fëmijëve gjatë kohës së mungesës, të përgatit ushqimet, mungesat e ushqimeve, të gatuaj dhe të gjitha ato dhe prapë del në ballë me të gjithë mashkujt tjerë dhe me kolege tjera në aktivitete për liri e pavarësi. Unë kam qenë edhe burgosur politike, por më shumë ndjej dhëmbje për ato studentet e reja që kanë qenë të burgosura, sepse kanë dhënë moshën më të mirë në rinore për kontributin për liri e pavarësi, duke mos kursyer as vitet e rinis, as studimet, as jetën. Kam punuar në humanitet, kam përjetuar gjërat të mërshme, të dhëmshme. Mirë po, gjithmonë ka qenë një krenari e veçantë. Me gjitha këtyre gjërave, sigurisht do të bisedojmë edhe me të tjerë dhe do të fokusohem për temat të ndryshme. Të tjera, gjithsesi. Do duhet të ndalem pak të dhuratën aspekt social, si ndikon kjo është çështje edhe kulturës, ku gruaja kontribon në shtetëbërje dhe në periudhat të tjera. Faleminderit shumë që më ke zgjedhë me trajtu bashkarisht me mysafirën këtë temë dhe kolegit e juja. Me të vërtetë është temë tepër e rëndësishme për gratë, për shoqërinë dhe të bëhet një lloj përkrahje konsistente në shtytjen e njohjes të kontributit gruas në etapa të ndryshme të sfidimit të shoqërisë, qoftë edhe në procesin e shtetëbërjes apo edhe në situata tjera ku cenohet siguria dhe integriteti i njerëzit apo i një bashkësie caktune etnike apo fetare. Natyrisht që kontributi i gruas ka qenë çdo herë prezent, pikrisht për faktin që rrethonat kulturore janë ato që e përcaktojnë numrin apo intensitetin, nivelin e përfshirjes të gruas, janë tepër të rëndësishme për me u shqyrtu edhe për me u trajtu. Për faktin se, si kurse përmendi zonja, natyrisht që vullneti i grave asnjëherë nuk ka mungu që t'japin kontributin e tyre, një numër i madhi tyne kanë dhënë këtë kontribut. Me gjithatë në trajtimin e përgjithshëm, apo nëse konsiderojmë si pasqyrë të përgjithshme, numri i grave ka qenë më i ulët në përfshirje në krahasim me numrin e burrave.
për faktin se kanë qenë të sfiduara nga obligimet private, familjare, cilat obligime janë nënkuptu që janë obligim i gruas, janë detyrë e gruas, dhe nëse gruaja arrin që ti te i kaloj apo ti përmbush ato obligime, atëhere, nëse do ta ketë miratimin dhe përkrojen e familjarve, qoftë të babajt, vlezërve, apo të bashkëshortit, mund të bashkangjitet dhe t'jep një kontribut të interesit gjirë publik. Natyrisht presioni i madhë të cilin ne si kombe kemi hasur, e ka bët modo e mosdoshme, pa tjetërsushme përfshirjen e grove, edhe në institucionet apo format e organizimit ushtarak për qëllimet sigurisë, po edhe nëse nuk kam përfshi në atë nivel, kam pas një rol të e për të rëndësishëm. Në njëra tjera atë kontributit. Po, qoftë në aspektin e dhënjes kontributit në format humanitare, ku kam bën organizim, logistik të operacioneve të caktuara, qoftë të karakterit shëndetësor, arsimor, e kështu me radhë, dhe këto momente kanë qenë momente historike ku kanë bërë kthesa në promovimin e gruas dhe kontributit sajna. Gjë cila vazhdon edhe më tutje. Këto dhe do doja të ndale me qemin në këtë periudhen ku jemi duke u preokupuar me luftën në Ukrajinë. Nuk ka shumë vite që kemi lënë pas një luftë të tmerrshme me shumë humbje të njerëzve dhe gjërave materiale. Cili ishte roli, pozita gruas në atë pjesë, në pjesën e luftës së fundit në Kosovë? Nuk do të thotë kontribut ndoshta për mua vetëm të marrësh armën dhe të dalësh, por ka pasur edhe shumë aktivitete tjera ku keni mundur të japët me kontributin. Po, sigurisht, kontributi gruas ka qenë mjaft i lartë, qoftë nga ambicet, me cep të Kosovës që kanë gatuar 24 orë pa pushim për luftëtarët dhe për të dëbuarit, qoftë mënyra tjera të organizim që kam qenë në logistik të furnizimit të ushtrisë qlirëmtare të Kosovës, që logistika e përmbanë dikon 80% që në rëndësis të luftës, sepse për të futeshim të gjithë në front, atër kushtë do të abën të furnizimin, dhe ne gratë kemi arritur të dëpërtojmë. Kjo ka qenë një pikë kulminante, ku ne kemi mundur të arrim atë që kemi dashur, kemi mundur të arrim deri të fronti i luftës, të përballemi me ushtarët e ushtrisë lirëmtare, ta kemi atë kënaqësin të aprijetojmë atë veshin ushtarake për herë të parë, me amblemën e UÇK-s, po gjithsesi edhe të plotësojmë kërkesat e ushtarëve të cilët ishin të pozicionuar në front. Mirë, po nga ana tjetër, gratë kanë punuar shumë edhe në strehimin e të dëbuarve. Unë flasë për komunën e Gjakovës, ku kemi pas dikon rrëth 25.000 të dëbuar nga zonat e luftës, dhe unë e komë thequr këshillin komunal për ndima emergjente, ku një familje mrena 20 minutave është strehuar dhe i ka marrë të gjitha ato mjetë materialet nevojshme, qoftë veshë mbathje, qoftë ushqime, qoftë kontrolin mjekësor dhe sistematikisht i me kujdesër. Në këtë pikë, ka rëndësia dhe lindje që janë bërë gjatë luftës. Gratë kanë dhënë kontributjerë zakonshëm për lehonat, e kanë për cilë shtetë zanim, kuptohet mendimin e mjekëve që përnonin kuadrë shoqatës në natërrit, por gjithse si kemi qenë pranë grave kur kanë lindë, e kemi pajisë me mjetet për bebet e vogla, dhe gjithse si jemi interesuar për medikamentet dhe lindjet normale. Ka pas raste kur grave nuk është përputhur grupi i gjakut dhe me vështirësi kemi gjetë mënyra përmes shkupit të sigurojmë injekcionet për grupin e gjakut. Dhe këto janë pika shumë të rëndësishme, pika të fortat veprimtarisë të gruas dhe është një numër i madh i grave që kanë vepruar në këtë drejtë. Në kuadër të kësaj, dua ta them edhe një gjë. Unë jam nisur në vdekje në kohën kur është dashur të dërgojnë arkivolet për komandantin legendar Adem Jashari. Dhe ka marrë atë rrugëtim me kamion bashkë me Qemal Hajdarogën, e cili nuk jeton më, dhe ka qenë, rrugëtimi jonë ka qenë vdekja, sepse të gjithë atër nuk kemi menduar se do të shpëtojmë. Por unë jam shumë krenore që kom arritur të bëj këtë, edhe pse ishte shumë vështirë të atë të shpinën, 5 fëmijëve të mi, të gjithë të mitur, dhe i ka pa përshëndetje me ta, por gjithmonë me shpresën se misioni e ka rëndësinë e veçantë dhe nëse liria e Kosovës vjen për fëmijët e Kosovës, atë do ta gëzojnë edhe fëmijët e mi. Prandaj sot kur shkoj për kulen para varrëve të komandantit legjendar Adem Jashari dhe gjithë herojve të betejës së Prekazit,
unë marë frymë lërshëm dhe për kulem para gjakut të tëre, për jam krenore se nuk arriti Serbia ta fshehë krimin. Ky kontribut nuk ka qenë vetëm imi, unë kam shku vërtet atje, por ka qenë kontributit të gjithve, e sidomos frymëzimin që e kam marë prej paraardhësve dhe grave të tjera që kanë vepruar para meje për lirit Kosovës. Zonë, po më interesan të adik graci jo e që pa dyshim janë heroina tona, a që mund sot nga populli, apo edhe nga institucionet? Kjo është fatkeqësia që neve institucionet na kanë harruar. Dhe fare nuk jemi në agendat e të tëre. Madje, unë mërëm kërë ka marë shumë vonë ftesën për pjesëmarrje në këtë emision, betoni jam djerë shumë nderuar, jeni vetëm ju media që kujtoheni për neve, asë kusht tjetër, dhe unë e këte e them pa rezervë, kudo, në të gjitha mediat, edhe pse shumë rol, edhe në media thireme, po me gjitha te, jeni dë vetme që na kujtoni neve, qoftë në festa, qoftë në periudat të ndryshme. Institucionet nuk e di, pse nuk kanë historik. Për shambull si deputet e Parlamentit Kosovës, unë kam lënë gjurmë, kam qenë deputet e mandatit parë, kur ka qenë një rogë shumë simbolike, kur ka qenë shumë vështirë të ullëtohët me autobus, pa komoditet, pa me ditje, pa zyre, ka pas kod etik, ka pas kulturë, përgjithsi, dhe askush nuk në atret neve s'paku për një konsultim. Po pse nuk në atrasin komisionet, kur ne kemi punuar e kemi një përvojt e tilë? Po në diplomaci, pse nuk në atrasin? Nuk flasë gjithmonë, veç në emrin tim. Flasë në emrin të një armatët të grave që kanë pasë punën si përgjithsi. Por, thëmë drejten, atër ishte sakrifit të kandidoshe të merë votat. Dhe tani, kjo kontrabonda me partit politike. Është pak ma ndryshe, prandaj edhe ata nuk ndjejnë përgjithsi. Dhurate, si shë këtë sfidat e shumë ta që vetëm i përmanin disa nga to dhe rukëtimi i gruas për të arritur qëllimet e saj në Kosovë. Po realisht në shohim gruan të përfshirë në institucione, në instancat ndryshme, a ka pas ndryshime, progres, pa dyshim që ka pas edhe jemi dëshmitar të asajna, fakti që kemi një numër të madhë grave të cilat janë të përfshira, qoftë me kuot, qoftë si rezultati vetë, suksesi tyne që kanë arritë për kunder sfidave në procesin e zgjedhjes, e sepse është sfid, është privilegjë, ka sakrifica dhe ka sot të ndryshme të lojeve juve të materiali për dhe individuali për me ju fut një gare, qoftë në nivel lokal dhe atë nacional, shohim gratë të cilat kanë nivel të bëjmë përfaqësim, por ne nuk mund të jemi të kënaqur për shkak se ende nuk është arritur që të përfaqësohet gruaja në të gjitha nivelet dhe në përputhshmëri ndoshta me numrin e popullsisë që e kemi. Me theks veçantë, po i kthehemi përsëri asajna që është temë këtij emisioni, reflekton nëse një gru është e zoja edhe e ka vullnetin për shkak se një armë po e zomë në polici apo në ushtri, shkathësohet ta përdor edhe mashkulli edhe femna, por është diçka për te i asaj shkathësis që e kategorizon personin që t'jetë si i denjht për një punë caktune, apo jo. Dhe më thonë, një element i cili i te i kalion ato barjerat të cilat shoqëria tradicionale, konservative i ka ndërtu për me largu grumë për prej proceseve tila apo prej institucioneve tila. Është karakteri, është disciplina, është përkushtimi. Tani, ne përëzom shohim deputetet të subjekteve të ndryshme dhe prirë se të institucioneve, prirë se qoftë dhe në nivel lokal. Ajo që ka lënd për të dëshiru është fakti që në opinionin publik kur sulmohen gratë, thuaj se bëhet sulmin dhe ajtyre se janë cak më i letë për me u balafaqu me to, po gjuha e argumentimit aty gjdo herë mungon dhe të kthen mbrapa duke ta bo me dije që ti je grua dhe ai aspekti ju gjinor gjithmonë ka me tu cenune në mënyrë afatrita. Edhe nëse ke armën, edhe nëse ke diplomën, edhe nëse ke përvojën dhe konsideroj që është nevojshme të bëhet një lloj vetëdijësimi
më i madh shoqëror e që duhet të lind edhe zhvillohet prej familjes, prej kur janë vajzat të vogla, që të investohet në edukimin e tyre dhe një farë forme t'ju japët një mbështetje, t'ju japët një mundësi, t'a din që e kanë një adresë, që janë pjesë dhe në ratë për të familjes, pas taj si të tila dhe t'a përjetojnë vetën në gjdo proces, e jo si një kuotë shtesë, që dikush po ja mundësën që t'jitë pjesë e procesës. Në faktikisht ajo është obligim qytetar, përshkak se e drejta e se cilit individ është e garantune me kushtetutën e Kosovës, është e garantune me ligje, me nën ligje dispozita, dhe kjo, të me thonë, korniz e gjerë ligjore e specifikune e obligan edhe shtetin, edhe se cilin qytetar me pas drejten mu përfacu, njashtu edhe grotë. Po promovimi i grave ndoshta ngecë, po besoj që do të jemi ende bashkarisht dhe t'i përcjellim proceset edhe ndryshimet. Po, besoj që edhe njëra tjetërën duhet ta përkrahim dhe mos prisin t'na jap dikush diçka që na me emeritojmë. Atër kur flasim për humanitetin, njëhemi si popull human dhe me qemi edhe në prag në vigjilje të 8 marsit dhe epopejsë UÇK-së. Qëfar na ke përgatitur, Majlinda? Ne jemi të folë gjithmonë për kontributin e gruas në shoqërinë tonë, që ajo ende, do më thonë, vazhdon gruat të jenë kontribuse ndaj shoqërisë në mënyrat të ndryshme. Një ndërtojan edhe zonja Edita Dula dhe Anisa Ismailit, të cilat janë dy aktore të cilat nuk ndalen asë njëherë që të jenë kontribuse ndaj grave. Që ka nevoj, si do më zato nënave të shqyse. Tashme, pasi që jemi vesh në prak të fesës të 8 marsit, ato e kanë vendos një kampanjë ku se cila nga ne kemi mundësin të dhurojmë nga një fustan ose të blemat dhe të tikzojmë ato nonat e cilat për kunder vështërsive të cilat i kanë, ato nuk kanë mundësi shumë të kujdesin për vetën e tyre, duke i pas parasysh obligime që i kanë ndaj fëmijeve. Kështë që për ndirë të kësaj feste, ato kanë vendosu që të gjitha këtyre nonat ja u dhurojmë nga një fustan, kështë që shojmë storjen. Edhe këtë vit organizata nëna dhe fëmijë të lumtur kanë filluar me kampanjen Fustani Ty sa mirë të re. Fustana solemn, aksesor, kozmetik apo këpuc janë disa nga gjërat që mund të dhurohen për nder të fesës së 8 marsit për gratëve të ushqyese e të cilat janë pjesë e organizatës. Qëllimi i kësaj kampanje është me i gëzu me dhurata nanat që janë të regjistrume në organizatën tonë, që dhe me thonë kryesisht janë nanat vetme dhe janë nanat që jetojnë me asistencë sociale. Fustani Ty sa mirë të re është kampanja që zhvillohet tash është viti i dytë, dhe me thonë është kampanja ma e re në shoqatë, edhe menoj që se cila gru njëhet mirë me një fustan të ri, edhe ose edhe mësë me qeni ri, me qeni përdonën, nuk do me thonë me qeni gjësqysh i ri, po se cila gru shpesh ka ardhë në organizatë dhe kam pas në një event dikon, edhe na kanë kërku fustana. Edhe është shumë e vështirë nëse në ato momentin ti nuk mund është me a gjetë njëtë, se këtu zakonisht binë vëshë mbatje, por s'jelin të përdiqme, dhe me thonë një fustana solemn. Edhe nga ka ndodhë shpesh edhe dikush për vullnetareve, në atë moment e ka s'jel njëtë vetin për mi bo zgjidje. Është shumë e thjeshtë me bo dikan më gëzu, qofë me një aksesor, ose qantë, ose këpuc, ose fustan, kështu që ato nana që vinë, adet me i marë, kanë me qenë shumë të lumtura. Iniciativat e tila e në shumë të nevojshme për këtë kategori. E stafi organizatës kujdesën që për gjdo fest të jenë aktive, duke u munduar që në mënyrat ndryshme të aletëson jetën sa do pak nënave të cilat ka nevoj. Zakonisht në këtë kampanje bëj edhe një farë organizimi për dikon dhe 15 dhe 20 gra, e zgjedhin një restoran, këto gra i dërgojmë dikon me u grimu, edhe shkojmë e hajmë një drek bashkë, kjo nana që maherët nuk i kaftu u kërkosh në drek ose në restoran, edhe kalujmë një ditë shumë bukur bashkë. Faleminderit pejsoj, ma ka jep mundësin më mësu pe këtu e të minimu njerës, ta shë shumë për pëlqenë se kena organizu në fustonat, për grotë për 8 mars, edhe kam qefë se pëmuj me një mu.
Për të gjithë njerëzit e vullnetit të mirë, kjo iniciativë është e hapur deri me datën 7 mars. Iniciativa jonë është fësoni sa mirë të rrinë, t'i gëzojmë të gjitha nonat për 8 mars, edhe u bëj apel të gjitha grove që ka një fustan e dollap të sjellin të ne, t'i gëzojnë a nonat vetë u shqyse. Të pakten për 8 mars të kanë se cila ka një fustan pri juve, t'i gëzojmë nonat që se kanë. Pra mundësi e mirë për të gjithë ne që edhe ato nënat të ndihen të barabarta në këtë fest pra të gruas të 8 marsin. Po vazhdojmë tutje me bisedën, do doja të ndalem pak tek faktimi, sa është faktuar, sa është shkruar kontributi i gruas në ndër vite, sa jemi pjesë e historisë ne si gro. Konsideroj se shumica e grave janë munduar vetë të dalin në si përfaqe, të shkruajnë, njëra nga ato jam unë, po ka dhe shumë të tjere, të cilat kam faktuar pa dalim për gratë e tjera, duke i përkra, gjitha aktivitet që oftaj maj vogli, ndërka që unë jam munduar që prej vite 2003 për mes librit romanit tim, kur jeta duhe jetuar, që ka dhe titullin simbolik, sepse atëherë vetëm duhe jetuar, sepse arsy tjetër nuk ishte jeta për të luftuar dhe për të jetuar. Dhe unë jam munduar të përfshi aktivitetet e grave në mënyrë letrare, romanore, dhe dokumentare. Jam munduar edhe përmes një albumi fotografisht të paraqes rolin e gruas. Kam vazhduar matutje në për tryeza shkencore, aktivitetet të ndryshme, në përkujtime, gjithmonë të flasë për veprimtarinë e gruas, duke mos e vënë në fokus vetën, sepse unë jam një prej tyre. Vetëm asë një njëri nuk ka mundur të bëj kur aktivitet. Sa këne qenë bashkëpunuse në atë ko, sa gruaja ka ndihmuar grua në të gjitha proceset, edhe në me shkrime dhe të tjera? Unë konsideroj se ende ka nevoj të ndihmuemi, sepse ndihma ma modhe nga vjen nga gruaja e cila nga një botën tonë. Unë konsideroj se kom pasur mjaft, por mbetet ende për të dëshiruar, sepse si kur ne nga ka shkel koha, kemi qenë të okupuar dhe nuk kemi mësuar ne të punojmë në shtetin tonë të lirë, të shfaqim mendimet tona, të japim për krajën tonë, pa gjelozi. Njerëzit nuk lindin njësoj, por duhet jetojnë të barabartë, edhe gratë janë të tila. Për shembull, nëse një grua ka gatuar tër ditën për ushtrinë çlirimtare, qoftë edhe për të dëbuarit, po ajo është një heroinë, sepse ka sakrifikuar vetën, familjen dhe në për plumba, ajo ka bërë këtë punë të domosdoshme. Por edhe nëse një grua ka qëndruar në front dhe është për ballë, drejt për drejt me okupatorin, ajo është heroin. Po dhe në një grua e cila ka lindur në luftë, e ka shtu kombin, e ka pas guximin, qoftë në male, qoftë në shtëpia, pa për kujdesje shëndetësore, të gjitha këto gra janë heroina. Institucionet tona nuk janë marrë. Ne kemi Institutin e Historisë. Unë marë pjesë në promovime shumë, rralë marë pjesë në promovime të kontributit të gruas, ndo një emrit të veçantë. Shumë rralë. Vardhime shkruajnë për burrat, burrat për burrat. Nuk mi aftën vetëm ne gratë, shkruajnë për gratë. Këto duhet të bëhë në mënyrë institucionale. Konsideroj se dhe Akademia e Arteve Shkencave, që e merë vjetë për vjetë një bugjet të mirë, kanë edhe pagat majme, me gjithë respektin e të gjithë akademikëve, ata nuk guxojnë të flejtë. Pse po e them këtë? Dua ta them se thirrjet e nënave në Gjakovë, organizatë që punon mbi dy dekada në kërkim të djemve dhe vajzave të zhdukur me dhunë në luftën e fundit, kanë arritur ta botojnë një libër punim shkencor, në të cilin jam redaktore dhe bashkëpunëtore e tyre, një libër me 1000 faqe me argumente. Po pse këtë libër ta punojnë nënat? Kemi punuar një vit në kushte jashtëzakonisht të vështira, pa ngrohje, në ditët me djelë, pa ushqim, sepse nuk kishim buxhet. Dhe ky libër sot është prezent, ky libër është dashur të del nga Akademia e Shkencave dhe Arteve. Këtë kam thënë edhe në filmin dokumentar Ferdonia. Këto gra duhet të shpallin heroina. Prandaj neve na mungon forma institucionale. Neve për na llogaritën në përqindje. Kjo është për të ardhur keq. Pa përqindje nuk do të vinim në shprehje.
si që përmendje. E vërtet, po. Mirë po, ne nuk jemi vetëm numër përqindje. Përqindja duhet të matet me kualitet, jo me kuantitet. Dhe ne duhet të ashtujmë se cilën grupë për pare, që ajo të na ofroj, të na hopë rrugën që ne të ndjekim prapë. Dhe kështu jemi më të forta. Do të vazhdojmë tutje me që jemi gati në fund të kësaj bisede, pse kemi shumë çka për të thënë. Vlerësimi një gruaje kontributdhënëse në luftë, për shembull, ose një ushtare e Kosovës, sa është adekuat, sa vlerësohet një grua në raport me një burr? Po, mendoj që përgjigja më e saktë dhe pa e zgjat më tepër do të ishte shiko se sa kemi kanë dalur gra komandante nga lufta e fundit edhe është e qartë se sa realisht vlerësohet ose nuk vlerësohet gruaja. Me thonë nuk e pas gra të cilat kanë qenë udhëhecet të regjimenteve. Pse ndodh, nuk i besojnë? Është koha që e vën gruaja në dispozicion, një sfidat, një grup për mu dëshmu për pozitën e njëjtë, ajo bën dy fesh mund ma te për si sa një mashkull në kuadrë të një institucioni me theks veçantë sigurisë. Për këtë arsye imponohen kuotat për punësimin e grave, stimulimin e tyre, qoftë kur janë konkurset në polici, për shembull, apo edhe njësitë e tjera, për shkak se ambienti i brendshëm në ato institucione, ndoshta nuk është shumë i nuk i mirë pratë, këshu realisht gratë. Do me thonë, duhet me i te i kalu ato aspektin vetëm ligjor. Do me thonë që ta obligon ligji. Po sa, na jemi si shoqërit hapun, si institucion, me i pranua ato dhe mu bo mundi mirë. Edhe mu s'mund këthy gjitho herë, ti e kryve punën mirë, po ti prap je gru. Ti po vrapon ma shpejt se one, po i ban ushtrimet në nivel më të mirë se unë, po ti e gru. Do me thonë, duhet në këtë rast më punu edhe me gratë që me dit me jep një përgjigje, apo mu pregadit me u balafaqun që atë aspekt, natyresh, me burra, me theks veçantë, për shkak se është ai diskursi i cili ndoshta mundet me qenë toksik edhe me i bo gratë ma hezituse edhe ma fështirë me të gatshme për mju qas këtyne formave të kontributit, apo thjesht me dhonë kontributin e vetë dhe si individ profesional në këto institucionet siguris. Qëma në ke përgatitur, të shumë në për shkolla, si është gjendja, sa mësojmë për historinë dhe për këto data të rëndësishme? Po, jo më këtë, Mirjeta thonë se historia është ajo e cila shpreh më së miri, vlerën dhe sësaj lashtë historia e një populli. Kështu që ne kemi zgjedhë shkollën gjashtë fishta këtu në kryeqytet për të parë se si po arrin të transmetohet historia tek brezat e rinj. Historia është ajo e cila shfaq në pas, se sa i lashtë dhe i pasur është një popull. Populli shqiptar njihet për traditat dhe vlerat kombëtare, dhe është pikërisht historia ajo e cila i dokumenton më së miri. Festa dhe heronjet e shumë të kombëtar janë ata për të cilët mësohet edhe në literaturën shkollore. Ndaj përmes kësaj kronike, do të shohim se çfarë kanë mësuar deri më tash nxënësit e shkollës fillore Gjergj Fishta në kryeqytet. Deri tash për historinë tonë të Kosovës kemi mësuar për qytete antike dhe për vende antike, po ashtu kemi mësuar edhe për principatat e vendit tonë që nga mesjeta e deri më tash. Po, nga familjarët, nga rrethi dhe nga media, dhe sa qëta të po, edhe nga familjarët, po ashtu edhe nga rrethi ngushti, dhe më thoni familjes tem, kam dëgjuar shumë për edhe heren këmbëtar që kam fliu familjen e tyre për sakrificën e vendit e tyre, se që është edhe Ademja Shari edhe shumë heren të tjerë. Mja të vitash, sa klarit në mësu për historinë e Kosovës, në tërsi? Në tërsi, besoj se mjaftushëm, duke marë parësysh se jemi në klasën e 7, dhe tekstet shkollore janë të përshtatshme, për ju në gjërësi se do të mësojmë në klasët në vijem. Okej, qka kështë e dëgju që te kemë mësu për historinë e kombit tonë? Për historinë e kombit tonë, kemë mësu më shumë për principatat, cilat kanë qenë më të njohura dhe janë më të përshtatshme për moshën tonë. Edhe si pas arsimtarit të historisë, se e përket ciklit të ullët, historia apo arin të transmitohet mirë, bazuar në moshën e tyre.
si të nëzënësat e shkollës fillore, më besoj që mjaftushëm arritë në trenë fillore. Historia e qështjes të në shqiptarët, për shembol, shkon radhë pas radhë, për shembol klasën e 6, përse në për historin i leve, klasën e 7 për mesjetën, klasën e 8 për kohën e rritë, dhe në klasën e 9 për ngjarjet e fundit, cilat ka ndodhë në Republikën e Kosovës, teritorin të. Po mas mirë të transportojnë në shpesher për shambull, bëjnë projektet së bashkë nga shëqia dhe mjedisi dhe me lante tjera të cilat për shambull zakonisht i transportojnë për mes fesa, si kështar që ke festa, dita pavarësisë e Republikës Kosovës, i transportojnë pika shkurta se cilën gjarje të historisë. Dimali është vetëm një 13 vjeqarë, por historinë e herojnë legendar Adem Jashari e një shumë mirë. Adem Jashari ka qenë një luftar legendar i Kosovës, cili ka kontribu për Kosovën, ku nuk e ka lënë që vend, nuk e ka, ku ka jap gjakun e vetë për vendin e vetë. Por si mund të transmitohet historia në mënyrë që të ngjallë dhe interes më shumë tek të rinjët? Mas mirë të transportojnë në shpesher për shambull, bëjnë projektet së bashkë nga shëqia dhe mjedisi dhe me lante tjera të cilat për shambull zakonisht i transmitojnë për mes fesa, si kështar që ke festa, dita pavarësisë e Republikës Kosovës, i transportojnë pika shkurta se cilën gjarje të historisë. Për dadhëm nga nëzënësit para prakë, e ne jashtë në klasën në nëndë. Ndër festat e shumëta duhet të përmendim edhe festat kombëtare që janë pavarësia e Kosovës në data 17 shkurt 2008, po ashtu ndërtohet dhe nuk duhet të harrojmë as marsin në datën 5 deri në 8 mars rëmjen e familjes Jashari, edhe ndërtohet duhet jetë edhe festa e kombit tonë shqiptare dhe 28 kombëtore. Jemi rikthyer sërish në studio, tashmë jemi në pjesën e fundit të familja ime. Jemi në procese të ndryshme duke jetuar, domethënë ke përjetuar dhe kohën e okupimit tashmë dhe kohën e lirisë ku ke qenë dhe kontribut dhënëse. Sa po e marrim ma që na mundson shteti, sa po shfryzojmë kapacitetet tona, cilat janë sfidat e gruas sot me që jemi në fund? Unë mendoj se sfidat e gruas gjithmonë vazhdojnë. Është edhe në kohë lirie një luftë për të drejtat e gruas, për depërtimin e aktiviteteve dhe projekteve të gruas, angazhimin në proceset vendimarë të gjitha tjera. Ne tani kemi disa gra që po e marë kryesisht presidentën e nderuar e kemi grua, mirë po gjithmonë kërkoj për kraje prej saj, më tepër kërkoj, edhe pse unë shoh se ajo gjithmonë e ka për bazë aspektin gjinor. Por nuk kam dëshirë të kemi gjithmonë shënime për prezencën e grave qoftë në shkolla edhe në për spitale, si teknike apo qoftë punëtore teknike. Neve na të gjitha kanë vendin e vetë, por neve na duhen grau dhe hece mënyrë që ne të arrim. Kosova nuk e ka kry rolin e vetë, por unë gjithmonë them se i kemi vetëm dy dekada shtetë, jemi ende në gjetjen e vetvetes dhe për këtë kohë, megjithatë, kemi arrit, por nevoja është që ne ta përkrahim njëra tjetrën. Domosdoshmërisht, ne të shikojmë gratë në sy, mos të shikojmë me xhelozi, se cili e ka atë aspektin e vet. Unë e kam lënë edhe një dëshmi për gratë, e kam punuar një libër dokumentar, monografi për krimet e luftës, ku i kam marrë 57 rrëfime të grave që kam përjetu humbjen e më të dashurve të tyre. Dhe për ta bërë këtë realitet, nuk kam pas përkraje nga shteti, sepse një kohë Kosova me buxhetin e vetë nuk financon të libra për luftën, si kur unë gopëm, dhe unë e kam bërë me buxhetin tim. Ma dje këtu e kam promovuar në studio të Klan Kosova, sepse unë e kam botuar një libra, kam grumbulluar mjetet e pensionit tim, gjatë një viti,
për të dalë me një botim për të udhëruar familjeve. Prandaj, Kosova në mënyrë institucionale i ka borxh gruas. Të gjithë intelektualve dhe të gjithë qytetarve në përgjithësi, për gruas në veçanti. Edhe këto treja që po i shikoj sot, me shumë vështirësi punojnë, depërtojnë projekte, mirë po i shoh që janë shumë të vullnetshme, nuk dorëzohen, dhe unë shpresoj se këto do t'ja dalin edhe më mirë se na, dhe do t'i përkrojnë edhe gjeneratat e reja. Uroj, edhe unë ashtu, me çfarë do ta përfundoj, Durata? Po, thjesht si popull, jemi popull që njihemi për nga natyra optimista. Kom dëshirë që ky optimizëm të përkthehet në punë, një punë e cila do të ndërtohet mbi baza profesionale, parime, e që do t'i trajton në mënyrë të drejtë dhe të barabartë vajzat, gratë, në mënyrë që t'jemi një shoqëri e shëndosh dhe se cilën sfidë, e çfarë do natyre që shfaqet, qoftë edhe të tilla që fuqia edhe shteti jonë nuk mundet me i kontrolu, ta kaloj ma let, ta menagjoj ma let. Një gjoj e tjil mund të ndodhë kur si shoqëri mund të jemi më kompakt dhe ta njohi ma mirë vetën edhe ta dojmë vetën pra qëfar jemi. Faleminderit shumë që ishit sot me ne, ju uroj festat, me që në kam betur edhe 2 dit deri tek festa e 7 mars dhe 8 mars. Faleminderit, ishte kënaqësi. Faleminderit shumë edhe nga ju, të ndëruar shikues, do të takojmë javën e ardhshme me tema të tilla interesante, të rëndësishme për të gjithë ne. Ju dëshiroj weekend të këndshëm, miru pafshim. Emisioni Familja Ime mbështetet nga Fruton.